Për shembull, ligji për investitorin strategjik, ku aplikohet në Bashkimin Evropian? Ka një vend të dytë? Dalin ta thonë. Nuk ka vend të dytë në BE ku i merret tjetrit toka, i jepet pagar një biznesmeni apo trafikantit të shpallur biznesmen, i hiqen 10 vjet taksat e kështu me radhë. Këto ligje, të cilat prodhohen në dëm të qytetarëve, apo si ndryshime që duan bëjnë te kodi penal. I keni parë, i keni ndjekur, ju shqetësojnë këto? Kjo është absolutisht totalitarizëm. Është larg vlerave të Unionit, larg akteve komunitare, cilat e bëjnë Bashkimin Evropian ky që është sot. Ne kemi shkelur çdo rregull ekonomik, çdo standard, nuk nxisim prodhimin te ne, kemi luftuar drejtat e njeriut si shtet. Edhe ligji i Gjinive është një ligj që diskutohet sepse është kusht për të anëtarësuar në bashkimin. Jo, nuk ka qenë kurrë një kusht i tillë. E tha ambasadorja franceze që nuk është një kusht, ka vendet Bashkimit Evropian, me shumica e vendeve të BE-s nuk e kanë, por kjo është një mashtrim publik, si ato që ka bërë Rama në Rom, si ato që thot Tauland Balla, i cili duhet të ishte para drejtësisë për shumë çështje penale dhe mos u habisni po shkoj shpejt, si këto që çdo ditë rilindja prodhon. Nuk ekziston kurkund në 30 vite marrëdhënie me BE-n një kusht i tillë, jo për Shqipërinë, por për asnjë vend kandidat Bashkimin Evropian. Për sa kohë ata nuk e kanë vetë si normë, si mund pretendojmë që për ne e paskan? Apo jo? Ndaj them, qytetarët bëjnë mirë me qenë se sot kanë mjetet e informimit në dorë, telefonat, Google-in, çdo gjë që thoj Rama, të kërkojnë të inteligjenca artificiale të kundërtën e saj. Duke që për momentin është në dorën e presidentit edhe jo të qytetarëve, për të paktën nëse flasim për ligjin e Gjinive. Unë mendoj që sa po e djathta të vim pushtet, dhe kjo gjë do të ndodhë shpejt me gjasa, ky ligj do griset. Dhe ky është premtim publik para shqiptarëve, familja është e shenjtë dhe këtu nuk bëjmë politik dhe nuk pranojmë asnjë lloj sugjerimi nga askush sa i takon ruajtjes së identitetit ton kulturor, identitetit ton si shqiptar, identitetit familjes. Atë që ne të parë na mësuan se familja është mes burrit dhe gruas, sa tjeta djathtët do të luftojnë dhe duhet luftojnë haptas, jo fshetas, për ta ruajtur si vlerë të shoqërisë tonë. Dhe ne duhet jemi krenar për historinë e vendit tonë, duhet jemi krenar për mënyrën se si mbjetuam përballë shumë rreziqeve, si kom, mund mos ishim sot, dhe shumë kombe nuk ekzistojnë sot, cilat u shuajtën mes jetë, dhe ne duhet ruajmë gjithçka çfarë na bën ne origjinal këta që jemi sot, me të mira dhe me të këqija tona, por kemi një hall sot. Halli më madhor është korruptimi madhor që ka ndodhur në politikën shqiptare. Në rast se nuk e nxjerrim politikën nga korrupsioni, dhe të kemi njerëz cilët vërtet vinë nga rrethët e shoqërisë tonë, të majt apo të djathtë, pa paragjykime, që punojnë mbi tezat e tyre politike për interesin publik, jo xhepin e tyre, ne nuk ecim dot përpara. Politika është si një shtëpi e madhe, ku nëse njëri bën një veprim të gabuar, dëmtohen gjithë banorët e asaj shtëpie. E njëjta gjë vlen edhe për Shqipërinë. Nëse ne lëm korrupsionin dhe i themi është i zoti ai drejtori, shi sa para ka bërë se ka punuar në dogana, por na ka vjedh ne, ka futur ushqimet helmuara që i ham ne. Nëse themi ky ka shkuar drejtor tek AKU-ja dhe është bërë shifë çfarë makine ka e shoqja, jemi duke folur mbi shëndetin e familjarëve tanë. Nëse ne nuk i bëjmë ballë kësaj të keqe, çfarëdo lloj partie apo ngjyre past hajduti, nuk është i mirë hajduti. Ne po nuk u bëm kundër kësaj rrymë, të ndalim korrupsionin, të ndalim lidhjet korruptive, ky vend nuk ecën përpara. Dhe këtë betejë qytetarët duhet na ndihmojnë, jemi pak, ka edhe majta element të tillë, të cilët ndoshta nuk i lë Rama të bëhen publik, po sapo të fillojnë arrestimet në radhët e tyre, do shikosh se çfarë cirku do bëjnë ata me njëri tjetrin, ata janë gati ta hanë njëri tjetrin, të ne të paktën ka debat, atje është tjetër situata. Mendoj që do jetë një lajm i mirë për Shqipërinë, sepse në fund ditës qytetarët këtë duan. Duan dikë që të kenë besim kur t'i japin dorën, dikë cilin nuk e kanë vetëm për t'i tallur e për t'i bullizuar në media, por dikë që i besojnë hallin, i besojnë nevojën, i besojnë integrimin e vendit, i besojnë standardet, i besojnë mënyrën e qeverisjes dhe i besojnë mbi gjitha se nuk do abuzojnë me pushtetin. Ka ardhur koha të mbahet përgjegjësi në Shqipëri. Ka ardhur koha që nëse diçka që është nën përgjegjësinë tënde ndodh, jep dorëheqjen. Nuk ka më që faj është jetim, derisa të më zini mua me duar. Dhe kjo në të gjitha kahet e në të gjitha partitë. Por është një kulturë politike e cila duhet përmbysur. Nëse nuk përmbyset, këtu nuk ka Shqipëri. Sfundi, investimet e huaja, cilat janë stopuar në vendin tonë, është tallur me shqiptarët, është tallur. Është tallur keq rilindja këto 12 vitet e fundit. Ne jemi
të destinuar të mbajmë kokën drejt perëndimit. Sot territori i Shqipërisë ruhet me dollar amerikan. Ne nuk kemi fuqi ushtarake për ta mbrojtur territorin tonë, ne kemi një ushtri të kufizuar, kryesisht me aksionet vogla, me emergjenca civile, pra etj. Ne kemi kokën nga perëndimi. Aty marrim vlerat, aty marrim fuqinë politike, aty duhet kërkojmë investimet e huaja. Nuk kemi punë as në Kinë, as në Rusi, as në vende tjera. Ne duhet kërkojmë që partnerët tanë të na ndihmojnë zhvillojnë teknologji të caktuara, nuk ka Shqipëria pse merr naftë nga toka e saj, e çon për ta rafinuar diku dhe kush e di se si kthehet. Duhet bërë këtu investimi për rafinerinë moderne, duhen trajtuar me dinjitet ata naftatarët, duhen trajtuar me dinjitet minatorët, duhet kthyer skema e kontributit, se s'mund tatohet 1000 njerëz sa një dyqan sallami, se nuk u hyn asgjë në xhep qytetarëve me gjithë pasuri publike nën tokë mbi tokë, dhe duhet gjetur mënyra e duhur për ta çuar ekonominë përpara. Larg syt nga investitorët e vendeve të cilat nuk janë mik me ata që po na i mbrojnë kufit, me ata që çliruan Kosovën, me ata të cilët jemi në borxh deri në fyt. Të kthehet një partneritet i gjithëhatshëm, jo vetëm politik dhe ushtarak apo ndërkombëtar, por mbi gjitha partneritet ekonomik. Lisandro, të falenderoj shumë, ishte një bisedë shumë interesante dhe të mirëpres të vish gjithmonë në dy weekend. Falenderoj edhe unë për ftesën, jam munduar të jem sa më i vërtet. Kjo ka kostën politik, nuk është kollaj të jesh i vërtet, por unë po bëj më të mirën time për interesin politik të vendit tim, për interesin e qytetarëve shqiptar. Faleminderit. Edhe unë vlerësoj shumë, faleminderit. Të nderuar teleshikues, ne shkëputemi për një hapësirë publicitare, rikthehemi sërish në studio me një tjetër të ftuar.